عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selame më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Të nderuar vëllezër dhe motra, po takohemi në vazhdim e serialeve tona, në vazhdim e porosive tona, jemi duke i numëruar disa prej rezultateve dhe fryteve të istigfarit, të kërkimit të faljes nga Allahu Dhul Gjelal. Kërkimi i faljes nga Allahu Dhul Gjelal rezulton me shumë të mira, me shumë fryte dhe rezultate që janë të rëndësishme prej ne. Prej fryteve dhe rezultateve të istigfarit është se istigfari është faktor shumë i rëndësishëm për trupin ton. Për trupin ton. Në emisionin e kaluar përmendëm se istigfari është faktor i rëndësishëm që Allahu të na begatoj neve në përgjithësi. Tani, porosia e radhës ka të bëjë se istigfari ndikon drejt për drejt në fuqin dhe në shëndetin e trupit ton. Hudi a.s. i thoshte popullit e ti. Në surën Hud ajeti 52. Ja qaumi istaghfiru rabbakum, thumma tubu i lejhi, jursilis sema alejkum midrara, wa jezidkum kuwatan ila kuwatikum, wa la të tawallau mujrimin. Thët Allahu Dhul Gjelal, duke i regjistru këto fjalë të Hudit al-Islam. O popullim, kërkoni falje nga Zoti juaj. O popullim, kërkoni istigfar prej Allahut. Thumme tubu i lejhi, dhe pastaj pendohuni tek Zoti. Pendohuni dhe ndini keq ardhje për veprat e juja tek Zoti te bareke ve teala. Yursilis samaa alaykum midrara. Nëse ju kërkoni falje nga Allahu e më pas pendoheni, Allahu do të zbret nga qielli shi, bereqet, begati. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Dhe Allahu do t'u ashtojë juve fuqin mbi fuqin që keni. Ju keni fuqi, keni shëndet në trupin tuaj. Po Allahu do të arrit shëndetin dhe trupin dhe fuqinë në trupin tuaj edhe më shumë. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Allahu do ta bëj edhe më të fuqishëm trupin tuaj. Wa la tatawallu mujrimin. E mos lejoni që ti braktisni këto e të ktheheni në një popull kriminal. Në një popull që ka refuzuar kërkimin e faljes ndaj Allahut dhe ka refuzuar rrugën e pendimit. Do të thotë ajeti është shumë i qartë që na tregon se istigfari është faktor shumë i rëndësishëm për trupin ton. Një rezultat dhe një fryt tjetër që vjen prej istigfarit është se istigfari është faktor i rëndësishëm i cili pengon dhe largon fatkeqësitë. Gjithë njëri prej neve është viktim e fatkeqësive të cilat na prekin, belat të cilat na godasin. Mos harroni se kërkimi i faljes nga Allahu është faktor shumë i rëndësishëm në largimin e fatkeqësive ose në ndalimin e fatkeqësive, ose parandalon mos me të godit një fatkeqësi. Po edhe nëse të ka godit fatkeqësia, istigfari e largon fatkeqësinë. Para se me e përmend argumentin për këtë që po e thëjmë, dëshiroj të përmendi një parim me rëndësi, që të gjithë ne, ju vëllezër dhe motra, duhet ta kemi parasysh. Parimi i rëndësishëm është se të gjitha fatkeqësitë
që e goditin njeriun vinë si rezultat I gjunaheve dhe harameve. Çdo fatkeqësi që e godet dhe e prek njeriun vjen si rezultat I gjunaheve të tij. Vjen si rezultat I neglizhencës së tij. Vjen si rezultat I mos kujdesit të tij në raport me Zotin e tij të Barekuhu Teala, respektivisht me obligimet që ai ka. Argument për këtë është fjala Allahut të Barekuhu Teala, ku Allahu fuqiplot në surën Shura ajetin 30 thotë: "Wa ma asabakum min musibetin fa bima kasabat eidikum o ja'fu an kathir." Çdo fatkeqësi, çdo musibet I cili juve ju godet, fa bima kasabat eidikum, është rrjedhoi e punëve tuaja. Është rrjedhoi e durrëve tua. Ti ke kontribu për me të goditaja fatkeqësi. Wa ja'fu an kathir, që tash kjo ajeti është shumë I rëndësishëm. Dhe Allahu për shumë dëbamat tona Allahu na fal. Allahu nuk na sprovon me fatkeqësi sa ne e meritojmë. Po për shumë gabime dhe lëshime tona Allahu na I fal. Mirë po, ato fatkeqësi të cilat neve na prekin vinë si rezultat dhe rrjedhoi e punëve tona. Ndërsa argument se istigfari ose e parandalon fatkeqësinë ose istigfari e largon fatkeqësinë është ajeti ku Allahu te baraka ve teala në kapitullin Nisa ajetin 147 thotë: Ma yef'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Nëse ju besoni jeni besimtar dhe besimi juaj juve ju nxit që ju të tregoni mirënjohje dhe falënderim ndaj Allahut, atëherë Allahu nuk do t'ju dënon juve. Do të thotë rruga e imanit, rruga e falënderimit ndaj Allahut Taala bëhet shkak me parandalu dënimin. Mungesa e imanit të vërtet, mungesa e falëndrimit dhe mirënjohjes ndaj Allahut, mungesa e adhurimit hap rrugën që të goditin fatkeqësit, Allahu na mbroft prej fatkeqësive. Argumenti tjetër është ajeti I cili vjen prej surës Enfal, ajeti 33, ku Allahu xhalla ala thot: "Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun." Allahu ata asnjëherë nuk do t'i dënoj derisa ata të kërkojnë falje nga Allahu. Ajeti nën kupton që në momentin kur ndalet kërkimi I faljes nga Allahu, atëherë dënimi I Allahut mund të na prek. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum, Allahu nuk do t'i dënojë ata, wa hum yastaghfirun, derisa ata vazhdojnë të bëjnë istighfar. Derisa ata të vazhdojnë të kërkojnë falje, por në momentin kur ata e ndërpresin faljen ndaj Allahut Dhul Xhelal, atëherë rreziku është se Allahu ata do t'i dënojë. Andaj, nëse ne dëshirojmë që t'i parandalojmë fatkeqësit dhe belat që mund të na godasin, para prakisht duhet t'jemi largë prej gjunave dhe prej harameve. Duart tona duhet t'jenë të pastër ta nga gjunat dhe haramet. Mirë po, në momentin kur zhytemi në gjunave dhe mëkatojmë, atëherë istigfari, nëse e aktivizojmë istigfarin, nëse kërkojmë falje nga Allahu Dhul Xhelal, ose do ta parandalojmë një fatkeqësi dhe një bela e cila do të na godet, po nëse vetëm na ka godit, atëherë istigfari do ta largon dhe do ta ngrit belan dhe fatkeqësinë e cila na ka prek dhe na ka godit. Allahu I bëft gjuhët tona të freskëta me istigfar, duke mos e ndërprerë kërkimin e faljes ton ndaj Allahu të baraka wa ta'ala. O Zotë jënë, ti e falës, je mëshirues, falja jote dhe mëshira jote është shumë e madhe dhe shumë e gjerë, në mbulo me faljen tënde dhe mëshiren tënde. Ja Rahimu, ja Rahman, walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjbain. Astaghfirullah.